Do të flasim në këtë qasë për historinë e njërës prej këngëve më të famshme të Leonard Cohen, Sisters of Mercy. Leonard Cohen në fakt shpenzon të shumë kohë, ndonjëherë edhe javë dhe muaj mbi një tekst apo këngë. Bën përjashtim nga ky rregull vetëm kënga Sisters of Mercy ose Motrat e Mëshirës apo Murgeshat e Mëshirës, të cilën mjeshtri e shkroi brenda një nate ndërsa kishte strehuar në dhomën e tij të hotelit në Edmonton dy vajza që i kishte zënë rrugës Tuhia e Dëborës. Disa entuziast hamencuan se bëhej fjalë për dy prostituta, por Leonard Cohen gjithnjë e mohonte atë variant. Kjo pandemë u shrye edhe nga aludimet e disa studiuesve, sipas të cilve artisti i mall botëror e përdori në mënyrë sarkastike titullin Sisters of Mercy, duke ju referuar një kuvendi të njohur irlandez murgeshësh të vitit 1831, ndërkohë sipas tyre, poezia e tij bënte fjalë për dy prostituta. Edhe këtë spekulim Leonard Cohen e holli poshtë në çdo rast. Por ja si e shpjegon vetë mjeshtri në fakt në një intervistë të vitit 1993. Kjo ndodhi në Edmonton, një nga qytetet tona më të largët atë veriut, ishte një suhi dëbore dhe e gjeta vetën në një çoshe me dy alpiniste të reja që nuk kishin ku të kalonin natën. I ftova në dhomën time të hotelit ku ndodhej veç një krevat dopjo dhe ato ranë të flinin menjëherë, ngaqë ishin të lodhura nga suhia dhe i ftohti. Unë qëndrova në një karrige kashte pranë dritares në të cilën kalonte lumi aty afër. Dhe ndërsa ato po flinin, u shkruva poezinë. Kur më parë nuk ishte ndodhur të shkruaja diçka të mirë brenda një nate. Mendova se do të kishte qenë mrekulli të isha një poet i tillë, vërtet do të kishte qenë mrekullueshme, sepse i shkruva vargjet në letër dhe melodinë në mendje, pothuajse pas një ndalesë për korrigjim, dhe kur dy vajzat u zgjuan, unë u këndova këngën time. Kjo gjë nuk më kishte bërë kur vaki më parë e as më pas.